kujton një shprehje të tijen që e kishte të vetën, që ta jepte në formë këshillë, ndoshta që ta ka dhënë më shpesh se të gjitha të tjerat. Ishte një këshillë në formë sharje. Në formë sharje. Mm-hmm. Që ja ka thënë shumë edhe më të rriturve se unë. Am qanë kokën? Dhe kur e thoshte këtë? Kur e përdorte këtë? Ndoshta një orë para se të mbyllte syt, ndoshta e ka thënë për herë të fundit. E ka thënë për herë të fundit. Dhe fjala e tija që më falë. Fjala e tija që vërtet më ngopi ishte biseda që bëri me motrën, por që unë ndodha dhe unë pak më larkë, po iki ngopur nga kjo jetë. Mm, sa e bukur. Tash i motra mendoj, iki ngopur, sepse shqyqyr jetova mirë, mora një pension të veçanë, një kështu një ashtu, dhe jetova mirë, iki ngopur nga kjo jetë. Jota nuk është ajota. Për të gjitha ato që kam bërë, i kam marrë të gjitha. Deri dhe i pari aktor në Deri Kombit. Të tjerët erdhën më mbrapa, me gjithse pa diskutim që e meritonin, por iki ngopur nga kjo jetë. A ka gjë më të bukur se sa një artist të iki ngopur nga kjo jetë? Absolutisht, absolutisht. Po edhe për juve si familjarët e ti, besoj, është një lehtësim i madh. Jo lehtësim, ajo ishte një krenari për atë moment. Sepse ngopje nuk është vetëm kur merë një urdë, merë një titull, merë një qmim. Jo, jo Rudin, jo. Edhe për juve, nuk është kjo vlera juaj. Vlera juaj dhe të gjithë artistëve tjerë është kur dini për jashtë dhe njerëzit ju përshëndesin. Përshëndetje, Rudin, na kënaqe, a ka kënaqësi më të madhe se kjo? Është e vërtet, është e vërtet. A ka gjë më të bukur se sa të mbarosh shfaqen të derdhësh djersë, mund, shpirt, jetë nga jeta jote. Qoftë në skenë, qoftë në ekran, dhe spektatorit të çohet në këmbë të Duart Prokasi. Ky është problemi më i madh. Dhe ai ka ikur i ngopur. Ai përveç të tjerave, edhe në këtë drejtim ka ikur i ngopur. Absolutisht.